71-vjeçari Elie Wiesel është një nga filozofët moral me famë botërore, një i mbijetuar i holokaustit nazist. A i ka qenë i burgosur në kampin famkeq të Buchenwaldit. Ish student i Sorbonës, Wiesel është autori mbi 30 librave, pjesa më e madhe të cilve i është kushtuar genocidit dhe ndihmës ndaj popujve në vuajtje. Elie Wiesel ka qenë për vite me radhë zëdhënës i komuniteteve hebraike të Ish Bashkimit Sovjetik, Etiopisë dhe Shtetit të Izraelit. Në vitin 1985, Kongresi Amerikan i akordon Wieselit medaljen e lirisë, ndërsa një vit më vonë ai do të bëhej Nobelisti për paqen. Që nga 1976, Wiesel ka gjithashtu titullin Andrew Mellon, profesor për humanizmin në Universitetin e Bostonit.